Ja, duke shku rrugës për Fier dhe më vjen kjo video nga Luli. O Rame, kishe pyet ku o Luli, e? Po mër Lul, si mos pys për ty? Na thave sytë mër zotni. Po si thanë, vdiq Luli, vetëm unë s'e besova, se e di që ti je i pavdekshëm. Stres zero, gjumi top, 7 herë 7 po 42 e s'e lu topi. Ku ka mër vdekje i të afrohet ty mër Lul, vetëm kur dole dhe the jam gjallë ty thash mos po rren tashi. Ja më ku e ke Lulin? Me Oriola Pampurin, me demokratët Euroatlantik, në Alidem jemi. Takim për zgjedhjet. Sot kam qenë në Shkodër, dje në Tiranë me kandidatë të tjerë. I ndeze motorët, ha? I madhi je, po shyqyr mër Lul, shyqyr dhe bravo Oriolës edhe Euroatlantikëve që s'të kanë lënë vetëm se misioni yt për të më largu mu duhet vazhdoj. Plus që kush vjen me ty fiton, edhe kur hum fiton. Prandaj forca. Këtu jemi më Ramë. Po ti ku je më Rame? Aty ku më ke lënë Lul. Aty. Sipër çadrës tate. Eh, ça kohë ishte, ha? Ti poshtë meje duke këndu hymnin kombëtar dhe unë që punoja lart me zërin tënd në sfond. Pastaj marrëveshja për të dalë krah për krah nga çadra me ballin lart, flokët si gjithmonë pik edhe me atë xhepin tat plot me mesazhet e dokut tënd. Që të çonte zemra në iPhone. Ec më Ramë, dil nga bodrumi. Mos rri n'bodrum, pse ke frikë më Rame? Po normal o burr, normal jam trem, jam trem se ti do fitosh prapë më Lul. Po hallall, hallall se e meriton vetëm bëhu i gjallë, bëhu i gjallë më burr. Bëhu i gjallë, mos munda tashti. Hajde vllai. Forca, forca demokratët euroatlantik. Erdhi dita. Rama ik.